Zotë Veliaj, si shkoj procesi votimit? Shkoj qetë, ishte eficient. Dua të falenderoj së pari gjithë komisionerët, pavarësisht forcave politike. Është një akt qytetarie, kur dikush vullnetarizohet dhe shërben në këtë funksion. Ndaj duhet i falenderoj me gjithë zemër, janë çuar pa gdhirë, do ta gdhinë, ta ngrysin sot. Dua të përshëndes gjithë ata që votojnë për herë të parë. Është diçka shumë e bukur, bën aksioner demokracisë, kjo është një festë demokracisë. Për gjithë ata që kanë mbushur moshën 18 vjeç, dua të kem një përshëndetje të veçantë. Mirë se erdhën. Si aksioner qytetit tonë edhe të vendit tonë, dua gjithashtu që t'i bëj thirrje gjithë qytetarëve, që është shumë e rëndësishme që të votojmë. Ne ankohemi, ne shqetësohemi, por në fund fare ka rëndësi mënyra se si e shprehim ato që mendojmë. Çfarë drejtimi duam t'i japim qytetit, çfarë drejtimi duam t'i japim vendit. Besoj që është një mundësi fantastike për t'treguar në cilin drejtim duam t'i çojmë gjërat, për t'i dhënë një mesazh politikës, nëse duam një politikë që flet për gjëra konkrete apo një politikë që merret me sharrin dhe me familjet. Unë besoj që ç'është në këtë fushat meriton të vlerësohet dhe qytetarët na japin me votën e tyre masive opinionin e tyre mbi drejtimin që duan ta çojnë vendin. Dua t'ju kujtoj që në 4 vite më përpara rezultati u nda për 10 vota. Kjo do thotë që çdo votë vlen, edhe skeptiku dhe ciniku më i madh duhet kuptoj që çdo votë vlen. Ndaj kjo është një festë demokracisë, duhet shkojmë sin fest edhe të sigurohemi që kemi masivitet dhe pastaj ta lexojmë me transparencë atë rezultat edhe t'i futemi punës për të bërë gjëra. Në qendrën ku unë votova, situata ishte qetë edhe s'kishte presion ndaj askujt. Besoj që Tirana do gdhiet ashtu siç meriton.